Në vend të murit në urën e Ibrit do të ketë shteg për biciklist, shteg për kombësor, vazo që janë në dimensionet të shkurtra dhe pengesa hidraulike që ndajnë shtegun e kombësorve me atë të makinave. Kjo është pjesë e projektit për revitalizimin e urës në Mitrovicë. Kështu ka pohuar në emisionin Fakt Plus, Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Ferhat Shala. Ai ka treguar në detaje për këtë projekt, në të cilin është i bindur se nuk do të ketë moszbatim të marrëveshjes që është arritur mes palëve. Në atë vend do të jetë staze sigurisë. Halo me tutje. Janë pjesë metalike. Jo. Staza sigurisë është pjesë e komponent e rrugës, e rrethrotullimit. Do të thotë rrethrotullimi 7 cm zbrezi lir për siguri dhe njëti nivel me rrugën, pastaj vjen praktikisht staza biciklistë dhe pastaj vijnë vazat e luleve. Do thotë nga vendi ku ka qenë muri, 2 metra e 20 cm do të ketë vetëm stazë sigurisë dhe stazë të biciklistëve. Pastaj fillon vazat e luleve. Shala është i bindur që plani do të zbatohet ashtu siç është parapar. Ai ka bërë të ditur që Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor do të vëzhgojë punimet në vazhdimsi. Shala ka shtuar se muri ilegal është hequr në mënyrë më patësore dhe në bazë të ligjeve të Kosovës. Plani është i shkruar, është i dizajnum dhe në detaje dhe nuk do të ketë asë një te kalim, sepse kështu është marveshja, kështu jemi të akurdu të dy palet, pas shumë orë bisedimesh, ditë bisedimesh, dhe esenciale është që kjo marveshja arrit në mënyrën më ligjshme dhe brenda kuadrit ligjor. Do të thotë, gjithë këj debat, gjithë këj proces i negocimit ka pas dhe ka vetëm për synim zbatushmërinë e legjislacionit për pushtetin lokal dhe pushtetin qendror. E që nuk do të ketë mur në atë pjesë, e kishte thënë edhe shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova. Nuk do të ketë murë, por vetëm struktura metalike për t'i penguar qasjen e automjeteve në të. E cila kishte bërë vëzhgimin e punimeve gjatë rënimit të murit. Muri ndërtuar ilegalisht në Mitrovicë është rënuar me anë të një marrëveshje që është arritur mes kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa dhe kryetarit të komunës së Mitrovicës Veriore Goran Rakic në ndërmjetësimin e shefës së BE-s në Kosovë Natalia Apostolova dhe ambasadorit amerikan në Kosovë Greg Delewi.